Bismillahirrahmanirrahim. Allahu i madhruar i ka lavdruar besimtarët dhe ka qitë në shesh shumë aspekte nga mirësit, virtytet e tyre. Një prej atyre virtyteve dhe që është një gjë shumë e rëndësishme për ditëshmërinë e besimtarit, pa dyshim se është ruajtja e emanetit. Dhe për këte, Allahu i madhruar thotë, walledhine hum li emanatihim wa ahdihim ra'un, dhe ata cilët emanetet dhe besën e tyre e ruajnë me përkushtim. Ndërsa i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la imana limen la emanete leh, wa la dina limen la ahde leh, nuk ka besim aji cili nuk është në gjendje të ruaj emanetin, dhe nuk ka fe aji cili nuk e mba besën. Në të vërtet, në këtë frym u edukuan brezat e besimtarve me shekuj. Në kohrat të ndryshme, në çdo vend po thuaj se ku jetuan muslimanat, ata dhanë shembuj nga më të ndryshmet dhe prej atyre shembujve pa dyshim, kur i lexojmë dhe kur i dëgjojmë, ne mahnitemi me sa përkushtim e kanë ruajtur muslimanat emanetin. Një rëfim shumë interesant që mua personalisht më ka lënë mbresa kur e kam lexuar, është për një ngjarje e cila zhvillohet në një pazar, në një treg prej tregjeve të Damaskut. Koha, mbase edhe nuk mund të ketë qenë e largët prej kësaj në cilën po flasim, protagonistët janë disa musliman, jo të njohur me emra, mirë po shumë të famshëm me besnikrin e tyre. Bëhet fjalë për një kohë kur njerëzit udhëtonin me mjete primitive për të shkuar në haxh. Them mjete primitive dhe kam për qëllim të them udhëtonin për tokë. Ata detyrimisht e shfrytëzonin Damaskun si një qendër ndaljeje. Aty pushonin, eventualisht bënin plan për të bërë një ndonjë tregti derisa ktheheshin prej haxhit. Dhe nëse ndokush prej tyre kishte më tepër të holla se sa i nevojiteshin për rrugë, zgjidhte një dyqan prej dyqaneve të një qarshije prej qarshive të Damaskut, dhe aty i linte në emanet tek i zoti i dyqanit, ashtu që kur të kthehej, t'i mirte ato para e pastaj të bënte ndonjë tregti, të blente ndonjë dhurat, ose eventualisht blente ndonjë gjë edhe për të tregtuar kur kthehej prej haxhit në vendlinjen e tij. Dhe kjo ishte shndruar në një praktik e cila dihej mirë filli edhe në Damask, por dihej edhe në ato vise prej nga njerëzit udhëtonin për në haxh. Një besimtar ndalet në Damask gjatë rrugës së tij për në haxh dhe futet në një prej dyqaneve të asaj qarshie. Përshëndetet me të zotin e dyqanit edhe i thot, vëllai i nderuar, jam nisë për në haxh dhe kam cat holla të cilat jam i interesuar t'i lënë emanet këtu tek ju. Më kanë thënë se ju i mbani mirë ato dhe kur të kthehem, nëse Allahu na jep jetë edhe mundësi, ti marë e pastaj të kryi punë të mija me ato të hola. Dhe i zoti ati dyqani e nxjerë një fletore, një tefter, një libër shënimesh, dhe e pyet për emrin, mbi emrin, vendin nga vje, e shkruan datën edhe e shkruan shumën e atyre të holave, të cilat ky haxhiu i ardhshëm i adorzon në një qese të kuqe. Dhe vazhdon rrugën për në haxh, rrugë e cila zgjat me javë të tëra, mbase edhe me muaj. Pas një kohë kthehet ky haxhiu dhe me pak vështirësi, por e gjen atë qarshin e Damaskut dhe kalon në kërkimin e dyqanit në të cilin e kishte lënë emanetin e vet. Futet në dyqan dhe e përshëndet të zotin e dyqanit me Esselamu Aleikum. Ai ja kthen selamin duke e shikuar me një shikim që nuk jepte përshtypjen se njiheshin. Ky haxhiu i thotë, zotri i nderuar, thotë, unë u ktheva nga haxhi dhe jam ndalur për emanetin të cilin e kam lënë rrugës kur kam shkuar në haxh. Ai shikon me habije dhe e pyet, thotë, si e kishe emrin? Thotë, e kisha kështu edhe kështu. Thotë, sa ishte shuma që i ke lënë? Thotë, kam lënë kaq të holla dhe kanë qenë të vendosura në një qese të kuqe. Thotë, mirë shumë. U thot atyre shëgërtëve dhe asistentëve të vet, thot t'i shtroni këti vllaj të drek, t'a gostitni me qaj e me kafe, deri sa unë të shkoj t'a marë emanetin edhe t'ja sjell. Ikën zotriu prej dyqanit, ndërsa ky
mbetet aty, ata ja sjellin ushqimin, pastaj i sjellin çaj, pastaj i sjellin kafe, presin mirë. Mirë po këtë e ka plon një lloj shqetësimi për arsye se ai zotëriu paksa u vonua. Mirë po, më në fund erdhi. I solli po aq të holla sa kishte deklaruar ky në një qese të kuqe. I merë ky haxhiu të hollat, përshëndetet përdore me zotërinë e dyqanit, e falënderon shumë, lutet për te, edhe del për të vazhduar rrugën. Momentin që del nga dyqani, thot të marrë edhe një shëti deri në fund të qarshis, dhe pasi që i bëri disa hapa, u habit kur e pa një njeri të cilin e njifte, edhe e njohu këtë haxhiun, u përshëndetën, selamu alaikum, alaikum, selam, si ke qenë, si ke shku, si ishte udhëtimi i haxhit mirë, thot eja, thot ta marrësh emanetin tëndë. Edhe futat këy prap në dyqan, edhe thot një gjë shumë e çuditshme, u burr ndodhi. Thot çfarë të ka ndodhur? Thot unë isha në një dyqan atje prapa dhe e mora emanetin tim. Mirë, po thot u çudita se edhe ai zotriu nuk më njohi, po edhe unë nuk isha shumë i sigurt se ai ishte dyqani në cilin e kisha lënë emanetin tim. Mirë, po thot ajo që ishte shumë më e çuditshme, thot se ai megjithatë më dha të hollat. Ndërsa tash që sapo u takova me ty, po bohem pothuaj se i sigurt se nuk i kam lënë të hollat tek ai zotëriu atje. Atëherë ky i zoti i këtij dyqanit i thotë jo, të hollat i ke lënë te unë dhe ja ku janë, ja kthen. Thotë e ja të shkojmë bashkë te ai zotëriu dhe ta pyesim se si është situata. Kthehen atje prapa dhe e përshëndetin zotin e dyqanit. Tash këta dy tregtarët të vendas njiheshin ndërmjet vete, ndërsa ky jabanxhiu tash edhe për atë u bë i njohur dhe e pyet ky, i thot, o vla, thot, ky haxhiu ka ardhë edhe i kalon disa të holla tek unë, por e ka ngatruar dyqanin dhe i ka kërkuar tek ti. Thot, po, është e vërtet. Thot, edhe kur erdhi, thot, unë i parashtrova pyetje. I thash, si e ke emrin? Më tha, kështu edhe kështu. E pyeta, sa të holla i kelon? E përmendi një shumë caktuar. Qëfar dite, qëfar date ka qenë? Thot, edhe ai përgjigjej me sigurit plot. Mirë, thot, po, pse e more përsi për ti këthimin e borgjit, pse e more përsi për ti me ja këthy e manetin të cilin nuk e kështë e lonë të këti. Tha, pata frikë sa i në momentin që del prej dyqanit tim, merë rrugën për të këthy në vendlindjen e vetë. Dhe sa po të këthe hej, do të rëfente ishgënjyër se i lasht holat e mija në një dyqan në Damask, ndërsa kur u këtheva nuk i gjeta, dhe njerëzit do të fitonin përshtypjen gabimisht se banorët e Damaskut nuk e ruajnë emanetin. E kishte dert dhe gajle një imazh, një përshtypje e cila mund të fitohej gabimisht, andaj edhe e bani sakrificën. Mirë e pyetën, po çfarë veprove ti dhe pse u vonove për të sjellur të hollat? Thotë ky kërkoi kaq edhe kaq të holla, të cilat unë nuk i kisha. Mu kujtua se kam në shtëpi prafërsisht një tretën e asaj shume. Dhe shkova në shtëpi i mora ato të holla, njëkohësisht mora edhe disa gjësende që ma mërë të mendja se du të bëj një vlerë për të prafruar vlerën e kërkuar. Thot, i shita ato një vend tjetër dhe i bona, mirë po prap nuk mjaftuan, shkova të një miki imi dhe kërkova hua edhe pjesën e mbetur, derisa ja bona atë sa kërkoj i ky njeri, ja futa një qesit kuqe si kur e kishte përshkruar, dhe i ja ktheva në mënyrë që ky të kthehet në vendin e tij rehat me të hollat e veta e pastaj un do t'ja bëja disi. Ndodhi ajo që ndodhi dhe ati i u kthyen të hollat e veta, këtij që i kishte lënë emanet prapë u kthyen edhe ati të vetat dhe të gjithë ngelën të kënaqur ndërsa gjesti dhe veprimi, sakrifica e ati tregtarit të Damaskut mbeti burim frymëzimi për të gjithë neve dhe ne sot e asaj dite mahnitemi me atë besnikri.